Policia Shkodrës ka nisur hetimet pas denoncimit të një 32 vjeçari se I kishin drejtuar armën dy persona që lëvizin me motor. Sipas policisë, në datën 11 tetor 2024, në orën 9:30, shtetasi me inicialet AB 32 vjeç ka kallëzuar se mbrëmjen e së ëndës, rreth orës 22:30, persona të paidentifikuar që qarkullonin me një automjet I kanë drejtuar një send në dukje armëzjarri, afër një lokali në pedonale në Shkodrës. Shërbimet e policisë dhe grupi hetimor kanë shkuar në vendngjarje dhe kanë kryer veprimet e para hetimore. Nga veprimet paraprake të kryera dhe informacionet e marra në rrugë operative, paraprakisht dyshohet për dy shtetas, por për arsye hetimore nuk bëjmë me dije të dhëna. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vijon punën për sqarimin e rrethanave, zbardhjen dhe dokumentimin ligjor të rastit.